A keni statistika sa raste janë zgjidh ndoshta veç përmes procedurës së ndërmjetësimit pa vazhdu tutje? Po i kemi statistikat për rastet që janë referu dhe janë zgjidh nga gjykatat, në gjitha gjykatat e Kosovës, rastet nga prokurorit dhe me vetë inicim kur vetë qytetarët i kanë përzgjedh ndërmjetësues. Në tonë si ky numër i rasteve ka rezultu i suksesshëm, pra rastet të zgjidhuna në vitin 2024 kemi pas 14.085 raste që janë zgjidh me procedurën e ndërmjetësimit. Kosta e ndërmjetësimit është e rregulluar në fakt në udhëzim administrativ. Për raste që referohen prej gjykatave dhe prokurorive, kostoja është 40 euro për rast, varësisht sa seanca ka nevojë, në tonësi është rasti vetëm 40 euro, me përjashtim të rastet civile që referohen nga gjykata mundet me shku deri në 100 euro. Ndërsa për rastet me vetë referim, vetë qytetarët kur e përzgjedhin procedurën e ndërmjetësimit, pa jam sy gjykatave, atëherë fillon prej 40 eurove, por nuk e te i kalon shumën 600 euro.